Neval Dohajdara ju përplas fizikisht me Klodian Rashën për para se ta vriste atë. Detajet e reja zbardhur nga vrasja Klodian Rashës në dhjetor të vitit 2019 nga një efektiv i Shqiponjave. Pas finalizimit të hetimeve, prokuroria ka zbuluar se efektivi Neval Dohajdara është përplasur fizikisht me viktimën për para se ta qëllonte për vdekje me dy plumba pas shpine në rrugicën e shtëpisë së tij. Kujtojmë se kolegu i Ajdarajt, Erjon Gjore, ka dëshmuar që në fillim se kishte parë përplasjen fizike mes Rashës dhe Nevaldos dhe si pas ti Nevaldo Hajdaraj dhe Klodian Rasha janë përplasur fizikisht për disa sekonda kura i ka qenë 100 metra larg tyre. Pikërisht kjo dëshmi është konfirmuar edhe nga vetë prokuroria. Personi kaloi Karaxhatën në rrugën Dritan Hoxha dhe doli në trotuar për balë zonja Këshillit të Mirë duke vepruar në drejtim të Zogut të Zi. Në këtë moment pash kolegu Nevaldo i cili po vinte në drejtim të këti personi të Klodianit dhe për para dyqanit pit stop. Në pikën fillestare të televizjes është përplasur me ato fizikisht për disa sekonda. Unë isha rreth 100 metra larg. Pas pak sekondave përplasje, pash kolegu Neval do të shtrirë për tokë. Edhe në këtë moment dëgjova dy të shtënë armësh. U afrova dhe ngrita kolegu Neval do dhe së bashku jemi afruar te viktima i cili po rënkonte. Njoftuam sallën operative dhe kërkuam ambulancë, ka deklaruar ai. Klodian Rasha u qullua për vdekje nga efektivi Shqiponjave në rrugicën e Laprakës. Ngjarja ndodhi në rrugën Dritan Hoxha rreth orës 1:10 pas mesnatë. Dhe Iriu kishte dalë nga shtëpia për të blerë një paketë cigare në rrugën pranë banesës së tij sipas familjarëve, por në rrethana që ende nuk dihen plotësisht, ai është përballur me patrullën e repartit Shqiponja Nevaldo Hajdaraj dhe Erjon Gjergo. Pas 5 minutave ndjekje nga efektivët e policisë, Rasha u qellua me armë nga Nevaldo Hajdaraj.